Në fshatin vrak të malsisë madhe janë kremtuar krishtlindjet ortodokse. Komuniteti i Serbo Malazez në zonë është mbledhur në kishën e Shëntrinis për këtë fest e shenjt. Prifti i zonës Ivan Popaj, pas kremtimit të meshes së shenjt, uroi krishtlindjen për besimtarët. Lindja e Krishtit sjell mbar gëzimin në tërë botën. Le ta marrim këtë gëzim si lindje, si mirësi, si dashuri që vetë Zoti dha për gjithë njerëzimin. I pyetur se si ndihet komuniteti serbo-malazez në Shkodër dhe cili është mendimi i klerikut për probleme që po shoqërojnë edhe rajonin, Popaj tha se për të rënë si ka shpërndarja ungjillit, ndërkohë që problemet e tjera janë në politikës. Kjo komuniteti nuk ka ndikime sepse ne jemi të krishterë, na nuk merremi me gjana që ndodhin nëpër rajon sepse nuk na intereson, ne na intereson ungjilli, na intereson liturgjia. Kisha dhe nuk kena pse të merreni me pjesë të tjera që nuk na takojnë, ju takojnë natyrat që janë për atë pjesë. Pavlo Janko, kryetari i shoqatës së pakicave serbo-malazeze në Shkodër, u shpreh se kjo është një festë tepër e rëndësishme për komunitetin e zonës. Këto njerëz që kanë mbetur këtu kanë dëshirën e vetë të ushtrojnë fen e trashëguar nga të parët. Gjë që është e lidhur me këtë institucionin që kena, kemi edhe njerëzit për kat. Shkodër dhe në rrethinat e Shkodrës, edhe po përpiqen që një farse mënyre të identifikimin tonë ta edhe nëpërmjet kësaj pranie këtu ta japim opinionit publik. Dhjetra besimtarë ortodoks të pakicave serbo-malazeze morën pjesë në meshën e shenjtë të krishtlindjes, teksa urua njëri tjetrin për më shumë shëndet dhe besim.